Të ndëruar shikues, mirëmbrëma, po fillojmë edicionin informativ të orës 23 në RTK. Çështja e dialogut Kosovë-Serbi është diskutuar sot nga presidenti Hashim Thaçi me emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Thaçi i ka shkruar në Twitter se Kosova është e përkushtuar për njohje të ndërsjellë me Serbinë si e vetmja mënyrë për të siguruar paqe të qëndrueshme në rajon dhe për shpejtimin e procesit të integrimit në BE. Pas bisedës që kam pasur, Lajçak ka thënë se përvoja e Thaçit në procesin e dialogut mund të jetë ndihmes për procesin e dialogut mes dy vendeve. Me Lajçakun për çështjen e dialogut, mbrëm ka biseduar edhe kryeministri Abdullah Hoti. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo zotua të prentën gjatë një vizite në Dubrovnik, qytetin bregdetar kroat, se Washingtoni do të mbetet jashtëzakonisht i angazhuar në Ballkan, duke theksuar se edhe me Kosovën e Serbinë kanë bërë një hap të mirë përpara, por që ka ende shumë punë për t'u bërë. Pompeo shtoi se Shtetet e Bashkuara nuk udhëheqin më duke qëndruar prapa. Sekretari Pompeo i bëri këto komente gjatë një konferenci të përbashkët me kryeministrin e Kroacisë Andrej Plenković. E në Palatin e Kongreseve në Tiranë, Edi Rama ka qenë i koqeri kryeministrit Abdullah Hoti në mbledhjen e 6 të dy qeverive me çfarë u nënshkruan 14 marrëveshje. Aty u fol për dialogun Kosovë-Serbi, për mini Schengenin Ballkanik, marrëveshjen e 4 shtatorit në SBA dhe shumë çështje të tjera. Kryeministri shqiptar ka thënë se ambicie e dy qeverive është heqje e kufive mes vendeve, derisa ka paralajmëruar se së shpejti do të firmoset marrëveshje mes dy qeverive edhe për hyrje daljen e maldrave të përbashkëta në portin e Durrësit, duke kthyer në një port de facto për Kosovën. Tirana ishte e mbushur këtë të premte me flamuj kombëtare ata të Kosovës. Kryeqyteti shqiptar ishte një koqiri delegacionit qeveritar nga Kosova në krye me Abdullah Hotin. Ata u pritën me nderime të larta shtetërore nga kryeministri shqiptar Edi Rama në takimin e 6 tradicional mes dy qeverive të të dyja shteteve. Me moton bashk pa kufi në Palatin e Kongreseve, kabineti nga Kosova pa dy ministrat serb të qeverisë, e kabineti nga Shqipëria ulën rreth tryezës aty ku u pajtuan për 14 marrëveshje. Ambicia jonë është heqja e kufirit në funksion të zbatimit të 4 lirive të Bashkimit Evropian në rajonin tonë. Rama tha se së shpejti do të firmoset marrëveshja mes dy qeverive dhe për hyrje daljen e maldrave të përbashkëta në portin e Durrësit, duke e kthyer në një port de facto për Kosovën. Një pjesë të fjalimit Rama ja kushtoi edhe rikthimit të Kosovës në dialogun me Serbinë, derisa shtoi se në shumë pak kohë u arrit të restaurohej një krisje shumë e madhe që pati pasojë ajo të vogla mbi Kosovën. Ndërkaq, për kryeministrin kosovar Abdullah Hoti, procesi dialogut mbetet sfidë për qeverinë e Kosovës. Pas përfundimit të ceremonisë në shkrimeve të 14 marrëveshjeve, të dy kryeministrat dolën në konferencë për media. Rama tha se asnjë marrëveshje për kufirin nuk mund të bëhet fshehurazi, derisa shtoi se Kosova nuk ja ka borxh asnjë politikani të shfrytëzoj plag në funksion politik. Dhe pasojat e Qersokakut, Kosova nuk ja ka borxh asnjë politikani dhe asnjë revolucionari dhe asnjë figure që shfrytëzon pikërisht ato plag që duhen kuruar, jo për të kuruar plagët, por për t'i përdorur dhimbja dhe dyre plagëve në funksion të luftës vetë politike. Kreu i qeverisë shqiptare ka quajtur turp gëzimin e disave për fletrufet, si që quan ai propozim akt akuzat e specialës. Ka dalë një fletrufe, rufe i qellë pastër, ditën kur presidenti i Kosovës ishte nisë për Washington. Unë me atë fletrufe ja marë, një fletrufe kineze, si fletrufet që na dilnin neve këtu në kohën e dashurisë shqiptaro-kineze, që godisnin njeriun në mënyrë preventive, që mos binte prej armikut. Ndërkohë, kryeministri kosovar edhe nga Tirana ka përsëritur se çështja e asociacionit është e mbyllur. Asociacioni i komunave me shumicë serbe është temë e mbyllur me marrëveshjen e vitit 2013 dhe me marrëveshjen tjetër të parimeve të vitit 2015, ku janë vendosur edhe norma kushtetuese që asociacioni themelohet në përputhje, statuti i asociacionit duhet jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës. Dhe me këtë është pajtu edhe pala serbe.
Kur u fol për liberalizimin, kryeministri shqiptare quajti turp të pajustifikueshëm të BE-s, derisa kryeministri kosovar tha se për këtë proces nuk duhet të shahet BE-ja, por t'i ruajnë kriteret që i kanë plotësuar si shtet. Pas përfundimit të mbledhjes, kabineti qeveritar nga Kosova mori rrugë për në Prishtinë me autobus, ashtu siç edhe shkuan në mënyrë të organizuar. PDK do ta votonte një pako ekonomike që do të ndihmonte të gjithë qytetarëve nëse qeveria do t'i merrte parasysh propozimet tona. Kështu është shprehur në Prizren kryetari i këtij subjekti politik Kadri Veseli gjatë një takimi që pati me biznesmen dhe sipërmarrës të kësaj komune. Veseli shtoi se propozimet e PDK-s për ta nxjerrë vendin nga kjo situatë rënd janë konkrete, por kryenetësia e qeverisë po bën që ta rrezikojnë mbijetesën e qindra bizneseve dhe vendin e punës së mira punëtorëve. I pari i PDK-s Kadri Veseli ka vizituar antarët e shoqatës së zejtarëve dhe afaristëve të Prizrenit. Gjatë një diskutimi me to, Veseli sqaroi se fajtore ngelet qeveria aktuale që nuk ka një zgjidhje adekuate për rimkëmbjen e bizneseve. Ai tha se PDK-ja është në gjendje të afal 10% të mjeteve të trusit të qytetarëve dhe të rimbursohen brenda 5 vitesh, por me kategorizim. Ata cilët janë kategoritë e varfra, t'ju rritet e dhana, le shkon edhe 20%. Për arsye se dikush ku shikon trusin pensional 5.000 euro 10%, ju e dini sa i merë. E dikush mundet mi pas 23.000 euro. Pra po goditen kategoritë sociale. Unë e partije qendrës djatë, ke punit, ata po thiren në kategoritë sociale, ata duhet të kenë vëmendjen edhe ma shumë se sa nisi partije qendrës djatë. Më tutje Veseli sqaroi se deputetët e këtij subjekti politik do ta kalojnë një pako ekonomike nëse qeveria i merr parasysh edhe propozimet e tyre. Edhe njëherë, po zotona para jush, nëse qeveria e Republikës Kosovës ulet me udat ekonomike, i merr parasysh jo vetëm propozimet tona, po edhe propozimet tona. Pakoja do të kalon mrena një dite. Do të thotë nëse takohemi gjatë këti vikendit, hanën, kalion pak e arim e këmbes komptare. Bizneset janë në një situatë të vështirë, qeveria dhe institucionet të jenë bashkëpunues me të gjithë akteret politik, që të dalim nga kjo gjendje, tha kryetari shoqatës Esnaf, Varis Gjejlani. Si Esnafi, ne jemi përpjekur të tërheqim vëmendjen në këtë aspekt qeveritarve, qoftë lokal, po ashtu edhe qendror. Po ashtu edhe i bëjmë përsëri këtu që të na ndëgjojnë dhe të na bëjnë ndonjë zgjidhje të kontribuojnë në këtë krizë. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli ka vazhduar debatin me bizneset e Prizrenit për disa momente, por nuk i ka komentuar zhvillimet politike. Pavarësisht që Kosova ka hequr blokadën ekonomike ndaj mallrave të Serbisë, kjo e fundit po vazhdon të sfidoj transportuesit dhe prodhuesit kosovar që shtetin serb ta shfrytëzojnë qoftë edhe si tranzit. Sipas komunitetit të biznesit në Kosovë, Serbia po vazhdon ta shkel marrëveshjen e tregtisë lirë. Shteti Serbis, pavarësisht heqjes së reciprocitetit, po vazhdon shkeljen e marrëveshjes CEFTA dhe asaj të Brukselit gjatë qërkullimit të madhrave nga Bashkimi Evropian Transit për Republikën e Kosovës. Bizneset e Kosovës detyrohen të regjistrohen në Serbi si kompani për të transportuar madhra me origjinë shtazore, pasi dokumenti fitosanitar ku shkruan Republika e Kosovës, autoritetet serbe nuk e pranojnë. Në një përgjigje elektronike, Ministria Tregtisë dhe Industrisë deklaron se Serbia aplikon disa lloje të barierave tregtare për bizneset kosovare. Në odën e afarizmit të Kosovës thonë se Serbia po shkel marrëveshjen e CEFTA. Serbia detyron bizneset tona të regjistrohen në Serbi, të paguajnë taksa në Serbi sikur janë ato bizneset të Serbisë e jo të Republikës së Kosovës. Përfaqësuesit e bizneseve thonë se shkelja e marrëveshjes CEFTA po kushton shumë bizneseve dhe kërkojnë që qeveria e Kosovës t'i merrë në mbrojtje. Shteti duhet detyrimisht që të merret me këtë çështje duke ja mundësuar kompanive private këto që me mbishkrimin Republika e Kosovës. Në odën e afarizmit të Kosovës thonë se kanë premtime nga Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Vesel Karasnici se do të bëjë një reagim institucional në mënyrë që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt.
Pas konfirmimit për njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Izraeli, pala kosovare sot ka bërë një hapara në vendosjen e marrëdhënieve mes dyja shteteve. Kosova sot ka emëruar Ines Demirin si të ngarkuar me punë e Republikës së Kosovës në Izrael. Njoftimin e ka bërë vetë Demiri përmes rrjetit social Facebook. Një familjare kryetarit të OVL të UÇK-s Hysni Gucati ka bërë një shkrim për ish luftëtarin e Kosovës. Përmes një postimi në Facebook, familjarja e tij tha se Gucati e dha këmbën e djathtë për liri, ndërsa tash po e rëndojnë shumë bisupet e tij, por mëtej, në këtë postim thuhet se krenaria dhe pastërtia e ka mbajtur Gucatin sikur të ketë rilindur. Ajo shkrimit në Facebook ja ka bashkangjitur edhe disa fotografi të Gucatit gjatë kohës së luftës. Kryetaria e Kuvendit të Kosovës Vjosa Osmani përmes një postimi në llogarinë e saj në Twitter ka ftuar të dëgjohet ministri i jashtëm i Serbisë duke kërcënuar serbët nëse tregojnë se ku janë varret masive të personave të pagjetur shqiptar. Osmani ka thënë dëgjojeni përsëri e përsëri, nëse dikush ende beson se liderët që e drejtojnë Serbinë kanë ndryshuar. Sipas saj, Serbia aktualisht ende drejtohet nga mendja gjenocidiale. E emisioni udhve ka siguruar një dokument ku shihet qartë se si resori i sigurimit të shtetit në Prishtinë gjatë viteve të 90-ta kishte themeluar të ashtu quajturin njësinë e ekstremizmit dhe terrorizmit shqiptar. Kjo njësi kishte hartuar disa plane për kapjen dhe likuidimin e aktivistëve politik, sidomos ata të lëvizjes ilegale të cilët e shihnin rezistencën paqësore si të pamjaftueshme për çlirimin e Kosovës. Emisioni udhëve posedon planin e aksionit operativ i emruar si Krug, që në Shqep i bjen rejthi. Dokument ky i datës 13 korrik 1998, që parashit e mosat operative për zbulimin e vendodhjes, pastaj kapjen dhe eventualisht edhe likuidimin e personave që cilësoheshin si të rrezikshëm. Si pas këti plani, u kindapuan dhe u vran shumë vendprimtar të hershëm televizjes ilegale dhe themelues të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Fillon të identifikojnë personat prej atyre lëvizjeve që ishin para pri, si kur që është LKÇK-ja, lëvizjes për luft armatosur kundër okupatorit sërb. Në pjesën e dytë, udhëve mund të ndisni intervistën me djalin e veprimtarit të shquar të çështjes kombëtare, Ukshin Hotit, Andin Hotin. Ka ardhë koha që duhet vepra, duhet veprime me bo. Jo vetëm këtë rast, jo vetëm në rastin e babit tim, por në rastin e gjithë atyre që janë zhdukur, por edhe në raste tjera, deklaratat politike janë të pamjaftueshme. Edhe pas 21 vjetësh, zyrtarisht nuk kemi epilog mbi fatin e Ukshin Hotit, kurse në bazë të dhënave të dokumenteve sekrete, del që friksimet, kindapimet, dëbimet e vrasjet ishin mirë të planifikuara nga shteti serb. Policia e Kosovës demantoi mediat serbe për kinse tentimin e rëmbimit të një fëmije serbe në Kosovë. Ata thonë se publikimet nga mediat serbe në lidhje me këtë tentim rëmbimi nuk janë të vërteta dhe se janë dashaketse dhe me tendenca. Kronika në vazhdim sjell Holci. Po e tregon vendin ku si pas ti dikush deshi të rëmbej fëmije 9 vjeç. Predrag Vuksanovic, nga Plemetini Obiliqit, kishte alarmuar media serbe se personat të panjohur me një vetur ja kishin vënë syrin fëmijës së tij që ta rëmbenin. Kur erdhën policia, ju kanë treguar se çfarë ka ndodhur, ndërsa ata më thanë që këto janë gjëra të zakonshme dhe që nuk jemi të vetmit të cilëve i ndodhin këso gjërash. Më pas, policia Kosovës në një deklaratë zyrtare demantoi komplet këtë fushat të shpipjeve. Zyrtarët policor në prezencën e prindit kishin zhvilluar një bisedë verbale me fëmijën, ku deklarata dhe informacionet e tija ishin kundërthënëse dhe jo kredibile, të cilat ngjallnin dyshime. Fushatat të sponsorizuara nga Beogradi tash një kohë janë aktive në territorin e Republikës së Kosovës, me qëllim të vetëm për të krijuar diskurs publik se gjoja situata e sigurisë serbëve në Kosovë nuk është e mirë, dhe këto ngjarje po ndodhin në kohën kur po flitet shumë për asociacionin e komunave serbe në Kosovë. Në kohë të pandemisë, organizata të ndryshme serbe përfshir OJQ Aktiv, si organizata më e madhe serbe në Kosovë, dhe platforma për advokim e sponsorizuar nga kjo organizat e quajtur Empirika, si pas disa burimeve të RTK-s, kanë dërguar të dhënat të pasakta edhe në Bruxelles. Ditëve të fundit, kjo OJQ ka filluar një fushat me motën për te dy kuptimësis konstruktive, si të ndalojmë së shqecuari dhe të duam asociacionin bashkësine komunave me shumicë serbe.
Për ta zvogluar rrezikun nga zjarret në pyje, Agjencia Japoneze për Bashkëpunim Ndërkombëtar do t'i ndihmojë Kosovës përmes një projekti cili do të realizohet në bashkëpunim me Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave. Delegacioni japonez tha se ky projekt 5-vjeçar ka për qëllim që të ngrisë kapacitetet e AMS dhe do t'i zvogloj rreziqet nga fatkeqësit në pyjet e Kosovës. Projekti është hartuar si një program rajonal midis Kosovës dhe Malit të Zi me një buxhet prej 4 milion eurosh. Vazhdojmë edicionin me informacionet e tjera të ditës. Asnjë pacient nuk e ka humbur jetën si pasojë e virusit COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se janë 42 raste të reja me virusin korona dhe 54 të shëruar. Numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 13.731 raste, kurse numri i rasteve aktive është 1.327. Sindikata infermierëve të Kosovës, të gjithë punëtorët shëndetësor, organizatat dhe shoqata tjera përfaqësuese kanë protestuar para klinikës së kirurgjisë në QKUK pas sulmit ndaj një kolegu të tyre në vendin e punës nga një pacient. Fitim Havolli, kryetari i sindikatës, tha se nëpërmjet kësaj proteste po kërkojnë që përveç objekteve ku punojnë të sigurohet edhe personeli shëndetësor. Havolli ka thënë se shumica e stafit mjekësor kanë sjellje të mirë ndaj pacientëve, por që në rastet kur ndodhe kundërta sipas tij, duhet t'i drejtohen organeve të rendit. Ditë më parë, një infermier në qendrën klinike universitare të Kosovës është terur gjatë orarit të punës nga një pacient. Persona deri më tani të panjohur në Novi Pazar, mbrëm vonë, kam vrarë pronarin e agjencisë turistike Selo Tours Selatinja Njevën, ndërsa kam plagosur edhe një familjar të ti. Familjarët e të ndjerit kanë shuar se rasti tragjik ka të bëj me mos marveshje familjare dhe se nuk ka të bëj me ndonjë temë politike apo biznesore. Në rrethana të paqarta të enjtën mbrëma në Novi Pazar të Serbisë, është vrarë pronari i Agjencisë Turistike të Kosovës Selo Tours Selatin Janjeva. Siç raportuan mediat serbe, persona ende të panjohur për organet e hetuesisë së Serbisë kanë shtënë në drejtim të Selatin Janjevës në afërsi të shtëpisë së tij në Novi Pazar, duke lënë të vdekur atë dhe duke plagosur një person tjetër që gjendej me të ndjerin. Vrasjen e Janjevës e kanë konfirmuar edhe familjarët e tij përmes një njoftimi. Mediat në Serbi raportojnë se rezultatet e para të hetimit tregojnë se një person gjuajti me armë dhe e plagosi një person në këmbë dhe më pas një vrasës i pa identifikuar vrau Selatin Janjevën. Pas të shtënave, vrasësi është arratisur, ndërsa policia është në kërkim të tij. Ndërkohë, portali lokal Sanjak Live ka publikuar pamje të shkëmbimit me armë zjarri të siguruara nga kamerat e sigurisë. Trupi të ndjerit është sjell në Prishtinë, me çrast është varrosur në orën 17 në varrezat e qytetit të Prishtinës. Kaloj me një informacion në komunë të Prishtinës nga një mbledhje e jashtëzakonshme, ku vendi komunal ka miratuar me 26 vota pro dhe 5 abstenime bugjetin e komunës për vitin 2021, i cili u abstenua nga lëvizja vetëvendosje. E derisa po diskutoi për bugjetin, pati përplasje me kryetarin Shpend Ahmeti dhe asambleistit të vetëvendosjes Egzon Ademi. Në një mbledhje të jashtëzakonshme, kuvendi komunal i Prishtinës ka miratuar me 26 vota pro dhe 5 abstenime bugjetin e komunës për vitin 2021, i cili u abstenua nga lëvizja vetëvendosje. Pikrisht derisa po diskutoi për bugjetin, aktivisti i vetëvendosjes Egzon Azemi tha se është kërcënuar nga kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti. Por kërcënimin e ka mohuar i pari i Prishtinës, i cili ka thënë për media se aktivisti e ka provokuar disa herë dhe është sjellë si kapadai. Janë provokime të vazhdueshme që Egzoni i bën gjithherë, me idenë që shkakton ndonjë reagim që me vonë të viktimizohet. Edhe sot tentoj, ju afrova dhe me buzëqeshje i thash, në rregull se e njohëm na Egzonin me herët. Vi ke me kajt që tu për një familjar, ai me një qim probleme i ka pas, se s'po du me impliku njerin pa kur gjo. Ai është punëtori Prishtina Parking. I tregojsha që publikisht sillet si kapadai, që shon e mundohet me ofendu, e fshehtas vjen të zyra me kajt, përsenet të cilat janë kërkesa personale për familjen e vetë. Ndryshe ka përshkruar ngjarjen aktivisti i vetëvendosjes Egzon Azemi, i cili tha se derisa po diskutoi për buxhet, kryetari Ahmeti i ka shkuar afër duke e kërcënuar. Kryetari i Prishtinës nuk është sjell sot as si zyrtar publik, minimalisht se lërëm dhe sekretari i Prishtinës, po me
robat gangsterit, kisha me thonë, ka ardhë me një gjuhë shumë tashpër, një gjuhë fare jo institucionale. Aja është në gjendje me gënyjë publikisht në lloj-lloj mënyra, vetëm me dalë viktim edhe me gjithë arsyetime tjera. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve në një ceremoni solemne ka bërë ndarjen e çmimeve për teatr për vitin 2019. Aktorit dhe regjisorit të mirënjohur kosovar Luan Daka i u nda çmimi për vepër jetësore në vlerësim të kontributit të tij me dekada për krijimin dhe zhvillimin e artit dramatik. Luan Daka, aktor dhe regjisor i mirënjohur kosovar, tha se artistët e kanë dëshmuar veten, prandaj duhet përkraje financiare nga institucionet e kulturës. Ndërka që në këtë ceremoni u ndanë dhe çmimet vjetore për teatr. Çmimi për regjin më të mirë i takoi regjisorës Elmaze Nura. Çmimin për shfaqjen më të mirë për vitin 2019 e mori Drita Begolli për shfaqjen Erveheja. Çmimin për aktorin më të mirë të vitit e mori aktori Adrian Morina për lojën e tij në shfaqjen Unë jam vetë grua. Kisha katolike në Feriza i ka festuar festën e pajtorit kushtuar Engjëllit Trojtar. Kjo njëherësh ishte mesha e parë e hapur për besimtarët katolik në këtë kohë pandemie. Kjo famulli sot shënoi ditën e saj ku vlerësua lart roli i saj padallim feje në shërbim të njerëzve të vullnetit të mirë. Kisha katolike Engjëlli Trojtar në Feriza në periudha të ndryshme historike ka luajtur një rol të rëndësishëm humanitar, kombëtar e fetar. Shikues të nderuar, ishin këto gjitha materialet e përgatitura. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.